Ku jemur shpirtë se më mori mali? Edhe mua mori mali dhe da luli, edhe për ty edhe për bebin, pita shopak. Ja, shikoj. Isa i mirë që është. Eshte i vogël, ke i vogël. E shikon që a bebin ka se mu mame, e shikon. Mami! U shpirtin, bebit. U mërësi dhe ti? Po, u më falë e babi. U më që kërbatë më falën, bebi? Ja, bebë, mami. Da bëjnë në nani, da. Da bëjnë të dhe leva. Kre da luli këtu të flikë të bebi? Të krevati ollë së flej bebi. Ja ke falu olla? Unë ja kanë falu, po dhe mua ma pa ti falu mirit. Po ti kujtë t'ja falu shë krevatin e vogël? Kërë në më shkëm ku t'ja falu? U që duar të vogële, u së të mire këti olla këtu bebi? Ja, ama, i ka së të beqelë se së të mija. Dhe Luli, për ku e morë t'i këto bebi? Ja, t'i e qënë, tek materniteti. Si e morë? Shko se thonjë të vogël që paska. Hëtë edhe Luli, si e morë? Ja, shtu qënë, e bleva. Ola, i qënë. Më qënë i qënë, bebi. Dhe shkënë të e mirë, po po se prekni bebi në duar, mirë, se shtë i vogël. Babi, a lutit të zana, vetë ati pilo! Ku? Përëndi, të narojnë me këtë mbarë. Po që janë gjithë këto gjë? Po hamë drekë bashkë sa. Jo, falenderit. Zim, kush Luli? Me bebi, mjë dobra. Luli, zana, të trajë djallë të me një të gjatë. Ta shikoj paka të trumë saku? Shikoj. Mami, shkosa të mje ka mërte dhe Luli bebi. Të keqe! Ku bën kë nuk bën fare? Ani, doga, nishko sa e mirë gjështë! E, ashtë të ati, po kjo është si punë. Zana, të e të rejtë një mirë. Shqipë në ku bërë shumë gjëllë. Ti sa bërë dhe i bërë më të bukra, bebet. Kjo rojën me këmë të mbarë. Falenderi, tjela, falenderi. Luli, jemi të këtuar sot. Po qëfar ke bërë kështu, Zana? Hajë se nuk të prash me muati. Gjë shpër blefësha në tila raste. Urdroni. Hajde, Zana, urdë. Zana, ullu. Zana? Jo se, jo se, do një pasaj se nuk ndikmojmë, ha? Shumir. Taulanti, ola, e janë i gjanë.
Unë saj, dërri me tavullantin. Po mirë, merë një nga i qofte, edhe s'ko me pipi. Na tavullanti, t'ke qenë mama mere t'i cetër, mos bësh pizë. Shumë me t'i lesë, e? Miri, godo t'ara kiso pizë. Shumë mirë bëtë se tavullanti po pa bebe nuk luan nga vëndi. Ashtë, po, Luli. Hajde, obi, mere godo në ti. Ashtë, E po gëzuar atëre? Gëzuar. Gëzuar? Më të në erdhë. Sot mund të themi në plët gojë, hani si në shpinë gëzuar. Të shishin bira? Po pra, edhe thoni që nuk kam groa një koqire për sëta. Të shikoni se që një koqiri jam unë. Aja kështu, po, kështu pritë të duhe edhe. Miri, e thuaj mami ti si u ka mbajtur babi juve? O, nga ka kënaqër, nga ka bërë gjitha të gjërat të mirë. Qëto të ardi, zona? Qka? Po përgatitem për një koncert recital. Dëlua edhe një sonatime. I kanë propozuar muzikë në një tabloje koreografike. E lexova libretin, më duke interesant. Libreti mund tjeti bukur, po nuk besoj ta bëjat muzikë. Po përse të më zëbësh? Është një atëror këj muhabet. Luli, vërtet do fillosh ministrin e ndërtimit? Para se të marrja lejen, kërkua një karakteristikë për mu. 12 vjetë ingjinerë e ndërtim nuk janë pakë. Po. Që di si ikin vitet, pa kuftuar. Kurse ne kushtem se mbetem gjithë më në trinjë. Që, u plakëm thua? A, jo, nuk plakëm, je këni marrë me revanë. Si kur të vinte një dramë në këshillin tonë artistik, ku një mjek gjinokologe dhe një ingjinerë e ndërtimit kishin 3 fëmijë, nuk do t'a provoj. Nuk është i pikë rast, do thonë. A, pra ndaj të rëmbe në ju dhe e se me qapet e breshkës, e? Jo, da, jo, shumë. Tiro, që e mine? Po, po. Lulini! Po, do lini dhe pak mirë. Shumë dënjë, me dhe Luli ka në rëmbe. Jo, unë aqëm, së. Më dënjëm shumë. Tiro, janë ere, me këmë të mbarë, pa limin nërë, mirin që të matërije për qësit. Tavlan, tavlan. Miru papsi, ma të repërgjimi, unë përgjimi, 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 unë Jo, Çan, jo se është i vogël. Nuk rritot pa mua, dhe qoftë numra mos mbëj mua, ja tani. Do vi shpraf, Amanti, do vi shpraf. E ja thë tani Amanti, ne vetë pas do të thonë. Lulli më lufaksi, më lufaksi. Hajde pra tani se më plase. Po se qarë do bësh pa, aman më piro se vdikja me këtë. Bo, bo. Ndollën komëshinë të po thonë qarë Aman ta Ulanti. Unë ati mërzitë më dhe mërzitë. Po pëse mërzitësht ti? Po të lozim bashko, baje, nuk do të mërzitësht fare. Po pëse mërzitësht ti me shpirti mamit? Kush e ka shpirë më të bukur? Po lodra më shumë se ty kush ka? Po bebe më shumë, kush ka? Të gjithë kanë, vetëm ne nuk kemi. Mirë, më blinë dhe mua një motër, pas taj të vi. Ta blinë babi motërën ty? Vërtit babi? Kur do ma blini? E di kur? Më një qeshor. Ola, dhe unë do të kemë një motor. Vërte ta Ulanti? Po, po, nuk të gënjej. Më fa vetë babi, një një shorë do ma blej. Thank you.
Zana! Urime, urime! Sot ke qene mrekullushme. Vërtet. Nuk më mbante vendi në salë. Asnjëherë në jetën time nuk kam ndier kaq shumë emocion. Kështu më ka thënë para disa vjetësh kur mbrojta diplomën. Jo, jo, sot ka qenë krejtësisht tjetër gjë. Gjithmonë kam ndëruar të arrij një koncerte serioze si ky. Je shumë i mirë, Pira. Po ky koncert nuk është diçka për mua. Kam akoma kaq shumë ëndra, kaq shumë synime. Më duhet shumë punë për të arritur. Do t'i arrish patjetër, Zana. Pa ty nuk mund të arrij dot. Sot të lajmë bebe në muzikë, sot e? Ti ka zanë që ka të të ndimit. Oj, oj, oj. Miri ka të pëshimë, e? Shpeq, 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 shpeq. Nesër do të lajmë prejmë, qënë. Nesër. Jo. Gati pudrë në ola? Të pësh në një nani, e? Të pishë, të pishë qumës të, e? Se vre, mami? Si një bërë kësë jo? Shkonë në pasirë që i koni se si një bërë. Si një bërë të të maja undër. Po përshkove të në tërë si e bërë me... Ola, dhe më të më ti me bërë të të lajmë, më qa kefi. Po kujtë të ingjaj motra jope? Kudi unë kam kefi të ingjaj ti më të fajnë i buqka. U se bërë të të floku me pudër. Edhe flokë që të tuat kam kefi të keto verda. Edhe sytë boj që edhi. Edhe vejtë të lat. Ola, motra jemi dojt me bukura në botë. Po unë jam me bukura në botë, se jo mua do më ingjaj. Vesh mami në shpi? Aha, vesh duke i apurqu me shdebit. Mami, debi ti ta shpresa. Tu jam shpresa, e a brënda. Shpresa po e a brënda. Luli, është doktore në shpi? Jo, gëzimi nuk është, po do të kthehet shpejt. Pse nuk e qenë mirë? Po, se që kam pas ashtecime dhe të shatë bisedoja pak me të. Po e prit e brëndate? Jo, s'ka gje, po vej me vanë. Shpirti mamit, do lozim qik në pjanon bashk, në magishtin.
janë t'ju bëvon, mami, do i kite puna. Ullu, opa, shpirt. Tërë mami gjanë t'ani se mbajt i vonë. Mami, po vërë dhe një qeshori. Një qeshori, shpër që i mami? A ty e ke mëndën të një qeshori? Ja, ta thot mama. Tani, jemi në prill. Pas taj vjen maj, dhe pas taj vjen qeshori. Po se dhe dy muaj të presun për motrën? Po pse të presur dhe dy muaj? Ta bën mami shpet e shpet një motrë? Ja, koka. Syqet. Doqet. Edhe këmpët. Ja dhe motrën ta bëri mami. E, motrën s'kjo? Po qëfar është ajo? Jo, litrën s'far është. Unë duha motrën për urtiti, si që ka titi, si e ka lila. Se mami e ti që në mështë edhe motrë po më lëve vetëm fare, ja në mështë të lëte i kashë. Taulanti, Taulanti të kishën mama se më vajti vëllë për punë, se kam gjerë i kashë. Jo, nuk të lëte. Më bërte drejtori, po të vëllë. A, unë i përta, të lëve më dhe. Nuk të lëte i kashë, jo, jo, jo. Se kam gjerë. Po, më këtë rëjë, unë vetëm dhe. Po ti ke lodra të shpirti mamit. Aq lodra sa ke ti nuk as një fëmi tjetër. Nuk dua lodra, ti jo, dua motor. Ti vetëm më dhe të ma punë në kashër. Unë e di që ti më gënjerë. Ta ulandë mos i folë kështu mamit. Po pse kështu flasin djemë të mirë? Të nuk të shqytu asë bërëngu. Qëpar? Mamat parët se të shkojnë martenetet të marën bebe të uritet bërëngu. Ashtu? Ku i kemë suar gjitha gjera të ja? Veti dje. Hajde, nuk ka mamit zërë. Hajde. Hë zëna, kam lënë Taulantin vetëm lartë, dërgonë që i kolën të rinë bashkë? Mosë bëjë mërak. Ika se u bravonë. Miru pafshim. Miru pafshim. Ola! Ola! Ku shkoni ju? E babi shkoj. Po mirë, si ta quajnë babin ty? Babi Piro e quajnë. Pse, inxhinjer Piro si e ti? Po. Koqo, o Koqo. Po. Meri pak ta fëmi e qojtë inxhinjer Piro. Hajde su shpi e qaqe. Si të quajnë ty? Ola me quajnë. Po ty? Ta ulam. O inxhinjer. O inxhinjer. Inxhinjer Piro.
O inxhinier, urdhëron. Ato tnyës betonit thonë se sot nuk mund na dërgojnë më tej përse 20 metra kub beton markës 300. Ka defekt nyja thon. E po janë apo nuk janë vetë ata tnyës betonit. Ne na zien mendja këtu ata nuk marrin masa për gatishmëri. Mirë, mirë se do vi vetë. Dakor. Nuk duhet bërë asnjë lëshim atje. Kushtet teknike janë qarta, po inxhinier Piro. Urdhëro. Shiko kush ka ardhur. Kush na pas ka ardhur? Mi çon në zyrë. Do thësh pra pas një ore. Si erdhët ju deri këtu? Çfarë keta ulën? A me siguri mami nuk di gjë që jeni këtu, ha? Po pse bëni kështu? Pse ikni pa leje? Gjupa se bëm vab këtu, hajde Taulant. Ky gjaxhiki që është Taulanti. Unë e kam djalë, po e kam edhe shok. Kurse kjo bullafikja është Ola, është shokja me ngushtë e Taulantit. Po po më thoni, përse keni ardhur ju këtu? Hajde pra flisni se ashtu kotë nuk vini ju. Aha, këta s'dit kam shlasin. Pse keni turp ju gjaxhiki që në kam shokun? Ore? Ta më duket kanë arruar vërtet flasin. Duke që Piro, ajo të ta zana i ka shku në veshi dhe ta ulam t'i ka qajtur. Po pse qajnë burët? O, unë që vëzhe i natë. Me siguri ke bërë ndo një fajke të shau mami, se ashtu kotë nuk të reha jo. Jo, babi, unë asë një fajnë nuk kam bërë, faj ka bërë mami. Mami? Ajo më gënje o mua për motrë, më bërë vetë motrë për letra. E po tani po e kuptoj unë që nuk e patur fajke. Shketi, do flasë unë vetë me mami. Mirë? Mirë, babi. I ula, ja shikoj, pas i palatë të dali shpia jonë. Gjagjin e ebë kokoshka. Ju ebë gjagjin. Mera. Mera dhe ti. O, do i vim vetë, babi. Jo, se ka makina rrugës. Do blejmë edhe kokoshka. Jepu dy fëmijëve. Ma jem një kokosh mua. Mere qështë. Jepi edhe Taulantit. Urdhëro. Si do t'i thoni gjaxhit? Faleminderit. Ditë në mirë. Mirashe. Evis, Evis. Urdhëro. Për cili fëmijë deri në shtëpi? Po si ti ta zana ti, çoj ti te Luli? Mirë. Mos e lëshoni dorën, a? Jo, jo. Valbona çamarokja. Jep dhe vajzave dy të lutem. Miru pafshë. Miru pafshë. Vetëm të fëmijë ke, inxhinier? Vetëm kë. Ti që fëmijë ke? 3 djemë dhe 2 vajza. Të dërojnë. Faleminderit. Sa më shumë fëmijë të ketë njeri ju, inxhinier, aq më shumë e ndjenë se jeton. Të lodhen ca, vërtet. Por ama të shlodhen aq sa zbëhet. Ore ju me shkollë, përsa i trembeni ka shumë fëmijëve? Dofta duam të jetoj më qetë. Më pa të lashe. Më me komoditet. E atë der bardh, ku ka komoditet më të masë se sa vetë fëmija. Ky episod përsëri nuk është i qartë, Alban. Duhet më shumë optimizm, më shumë jetë, të ketë një përfitim më të gjerë për jetën e ditëve tona. Profesor, kjo që thoni ju është e drejtë, por nuk varet vetëm nga ne. Atëherë, për sot mjafton. Zana,
ta disa ditë që ne nuk po na ecën puna. Na është bërë pengesë muzika. Ti duhet ta shohësh edhe një herë këtë episod. Unë jam i sigurt se do të na sjellësh diçka më të arritur. Miropafsh. Zana mos u mërzit. Në të gjithën muzika është e bukur, por ky episod sikur nuk është në karakterin tënd. Më dëgjoj mua. Po të përpiqesh pak më shumë? Zana, miropafshim. Miropafshim. Po të përpiqesh pak më shumë? Oh, e di unë çfarë muzikë bën ti. Miropafshim. Miropafshim. Po pse qen ti mami? Mos të kashaj tu që drejtori? Jo shpirti mami tja, do flesh tani se veti vona. Që dalim me mama, më ndëshë si e babi. Ska gjë se pret mami, babi. Më të mami, se këtë mami më do flej i pari. Ti do flej i pari, se ti më i vogli, pra mami. Edhe do rritësh. Mare, që këtë. Nuk qënë mame, më jo, pa flej tani. Shtri. Gjumë në mbër shpirtë. Këtë një mami. Qështë këtë një dhe më shpirtë? Po është më shpirtë nuk rinë fëmijë të vejhjë ka gjëvë? Vi, mami, po qënë ta. I të shajtë të dhëjtori. Vi. Edhe unë e ka më shpirtë. Mirë, nuk ka gjë, nuk ka gjë. Shpirtë. Jo, jo, nuk lëvë do më dhëjtë të këllatë i mamë. Mirë, s'po të frishë, babi. Ku do flesh nga në ime, po nga në mamit? Mërë, babi. Si e një ti. Shtri, o. Natë në mirë, shme. Natë në mirë. Dullë shumë shme? Mi mbrëma, Sara. Mi mbrëma. Përse ke qërë? Ti e di pse qaj piro pse pyet kot? Unë thëmë se qëfar ka ndodhur. Përse për ty nuk ka ndodhur asgjë? Jo, për kundër asgjë. Ka ndodhur diçka e bukur. Do të kemi edhe një fëmijë tjetër. Kjo nuk të bën të lumtur? Po si, lumturi e madhe. Më ka lënë mendja mua për fëmijë tjetër. Të bësh edhe një fëmijë tjetër. Nuk do më thënë gjë të ka lënë mendja. Po ne kemi një fëmijë. Një fëmijë është asgjë, Zana. Dy fëmijë janë jetim. Tre fëmijë me vllaj. Po kur i një e ka qmir të thënjet popullit mos martohesh e me artiste.
Për hir të fëmijëve nuk do të ndahem nga arti. Përse, bë kaq tragjedi, kush tha që duhet të ndahesh nga arti? Edhe mua do të ndinte keq sa ty, sikur të shikoj nga larg artit. Po po, më fjalë thua kështu. Unë ta ulanti dhe nuk paris dot. E di unë sa vështirë kam përballoj punë të shtetit, punë ngrijuese, punë të shtëpisë. Një fëmijë tjetër do të më kishte shkatërruar fare. Piro, fol pak me gëzimin. A i shkretari komisionit abortarit. Pse ngul këm thot? Ti e di që unë nuk do bisedoj as me gëzimin, as me njëri tjetër. Do të nduk e vetja kriminal, po të pranoj një abort. Ti duhet më kuptoj, Shpiro. Po nuk më kuptove ti kush do të më kuptoj. Mirë që takova, Gzim, se desha të pyesja për diçka. Ha, Zana? Desha të pyes për... Në qëfar diagnoza shë rekomendohet bëhet abort? Në përgjithësi nuk rekomendohet fare, po... Ka dhe raste të veçanta, si së mundi shtë rënda, si... tirotoksikoz, polinefrite, së mundi të rënda të zemrës. Ka edhe së mundi të tjera që lejohet. Po këto raporte lëshohen nga mjekët e klinikave të lagjeve apo të klinikës qendrore? Janë komisionit të posaçme, dhe mbi këto është komisioni obstetrëve, pranë këshillmorës qendrore të grave. O ti ta zëna! Ha Xhan. A ti ke vetë në kopës se u rritën? Mirë Xhan, shkoni. Ta ulam, miru pafshim. Miru pafshim, miru pafshim. U rritën tani. Të mbelim lule, të mbelim lule, fmi, ha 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 sa bukuri, të... Ta ulam ti! Po pse o kthehet? Po të të luli shdo në sëna e fjalla. Poli... frit. Dhe bort. Qëto me them? Nuk e tija. Po të më sëmë të të luli. Qarë do bështë tavlën ti? Qarë do? Ja gjete këllibri ato fjallën të të lulli. Po që të duhet ajo fjallën të lulli? Nuk është... Po vi, ka thënë kjo, të tëra fjallë të këllibri janë. Po e ka në rëmër, o qënë? Hajde, ola. Fëmin, lidhu një të edukatoria, eja Zana, afroni, eja Mira, afroni të afër. U knaqët sotë, po ta shtjeli pranvera, kështu që ne do dalim për ditë të luajmë, edhe Miri do të mësoj të gjuaj më mirë. Po, mësimin që mësuam sot nuk e haruat, ë? Miri, edhe Zana të vend të marin kukullat, që ta përsërisim edhe njëherë këtu, kurse neve do të vemi të ulemi në përstola. Faleminderit.
Vetëm një vllak me edukatore. I se vetëm një vllak e ti. Edukatore, ta bëj unë më se un kam shumë vlezë. Numër 1 është vllai i maf kujtimi. Kujtimi është ushtar në kufi. Numër 2 është bardha që punon në kombinat. Po. Numër 3 është drita që u bënuse. U bënuse drita. Numër 4 është bledi. Numër 5 është shpresa. Shpresa. Numër 6 jam unë. Edukatore, më kam dhe një vlla tjetër, po këtu s'ka më kukla. Deni ka më shumë motra dhe vlezë nga numri 6 që mësuam dhe sot. Kush tjetër ka që i kukur emër? Do ti ta ulanti, çfarë emri do t'i vësh kuklave? Unë nuk do t'i vëj asë një emër kuklave. Pse? Unë s'kam asë motra asë vlla. Tani nuk ke, po do kesh më vonë, edhe motër edhe vlla. E Gjan, vëri nga një emër kuklave. Jo nuk du t'kem fare, asë motër asë dha, se nga maja im është pianista, a ju me zi po mërit mua. Taulanti, po t'i mamit ka Gjan? Jo, ishëm ka Gjan. Taulant! Zanë. Eja, eja, mos ik me vranë. Pseu një pas dolapit. Shpejt, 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 shpejt. Anjë. Qa dhe qepin dhe ti lulli? Të dhe gjili, Anjë. Gzimi brënda është të dhe dhe dhe. Hajtë. E, zana, e. Në ka qezja. Eze si e? Mirë. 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 Nuk më dukesh në qepë si gjithmonë. E në shqefti e mon më e vajzë, kom len halet mua. Luli, meret ka qënë të zja. As një hal nuk ka? Si shpeti të të bëtë me një që ja, këti qënë hal kjo? E, të qenë një psi gjithë bota, ajde dhe po. Mon më e vajzë, ku të bënd të mirë kë? Ju lutat mos të tërpërojmë të anin pleqeri. Po dë gjonë kë, na kokën. Vajzën e këtë mjetët e zë, nuk të tërpërojnë. Se pa që a thuaj. E futëm në uzinë me gjithë qëfë. Thame po, letë mësoj në një zanatë. Atë djarë që deshte, atë mori. Dorën zjarë vinja, të betojmë dorën zjarë vinja për vajzën time. Edhe njeri dorën zjarë, e ja unë e vinja. Edhe për ata e vinja dorën zjarë. Se sa e riflis një kuqe, shesi në një vajzë. Mirë po. Para gjimja, fëj. Të keqen, emrin mos ma përmëndë, se ma jep koka ma jep. Jo, me po qëndronë zjarë i me kashtën, nuk qëndronë. U doqë. Kush u doqë? Kush u doqë? Me bi, që kam betur me barë. Edhe turpi që më mbetet mua. Të keqen tezja, gëzim. Të keqen tezja, bëma këtë të mirë. Ha, mëse ti shefi atyre punve je, ha? Nuk e bëj dot këtë gjotës. Nga së mu thanë këmbët, erdha drejtet e ti. Uf, një njeri që së ndimon, për ka gjësë ndimon. Katil fare je. Katil nuk jam o tezë, se po tisha katil, do të avrisja fëmijën e sa të vje. E, katil gjanëm fare fare nuk je, po ja një gurë së mbari se këthem. Në të keqen tezja të është janë, bëhe zemë për ngure, mos ma në cifakjen. Ka të që e sasha teze, bardha do të bëj një djallë ty. Dëgjo moti, se të gjitha ta që kanë fëmi feje se djenë bëjnë. A ma ta shileri shakat se s'duroj do të më pëhëndi momë. E po dhe shakat do bëjnë më teze, se ta në t'jemi, po e diqke ti. Mërtoj e bardhen shpete shpete dhe jepi fund kësaj pune. Se është do të bëj unë, ajo është pune ime, ty s'të zëdorë. Po dalë o teze, na e pedo dorë një së të dhe. Dore, po dhe ti gzim nuk e hiqta. E, që të bësh? Si të spjegoj atë e zesun se pikri sonte, do të agëdhi për të dorëzuar nesë një raport demografik. Kushe di që pari the që i ku ashtu ajo? Jo, ma jasë gjë nuk e thash. E po konferencë nuk do t'i mbaj atë e zesun. Nuk i thoja do të asaj se lindja, po mos lindja një fëmije nuk është thjesht një qështi intime. Për një problem shoqëror, kombëtar, që ka të bëj me jetën e popliton, që aji të arruaj këtë mosh mesatare kaq të re, e të mos kërcënohet nga plakja, si shkërcënohet sot kaq vende në botë. Me këtë gjuti flisje tezës ti dhe kush e di sa do t'i hypte tensioni sonte. Nese,
Unë përshkoj të punoj në dhomën tjetër, ju rini këtu. Do të më fali, zanë. Ska. Lere, që më ka ndodhur me tavlantën sot, zanë. Ka gjë për kundën i pak gjani mamit. Nani, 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 shtolla se po fle, nani, nani. Zana, mos e le tavlantin pa një motër a një vla, që ko mendoj e mirë. E ka menduar shumë mirë, nuk e përbaloj dot. Mirë, unë e bisedoj edhe me Gzimin. Po. Zana, këto punë janë me rrezik. Kur do të duash ti fëmijë, nuk do të mundesh. Ka që hidhin kokrën e lotit gratë për një fëmijë. Mallkonin veten. Varet dhe nga kushtet, Luli. U pa puna. Kisha shumë shpresë të flisja me Gzimin, po me sa duket, me të nuk u flitë kasat. Piro. Shiko çfarë modeli. Sa i bukur, të pëlqen? I bukur. Kur të mbyllet ekspozita, këto mobilje do të shiten. Sa kisha qef të kishim dhe ne një dhomë si kjo. Dgjoj, këto mobilje nuk janë më të mira se ato që kemi ne. Mua ajo më është mërzitur. Pastaj kjo na shkon me perdet me guvertën. A si thua, Piro? E blejmë? Zana, mobiljet nuk ndrojnë sa herë që ndrojnë modelet në prekspozita. E pse të mos kemi gjithmonë një shtëpi të bukur dhe të kohës? Mi mbrëm. Mi mbrëm. Mos kemi rëm? Jo, jo, më lënë shtëpi pas të. Miru pashë. Miru pashë. Kushtet Piro thuaj si të duash, po ka rëndësin e tyre dhe për punë dhe për krimtari. Po pa dyshim. Vetëm se mua më duket që ne i kemi kushtet. Kushtet i kemi, po mund të prishen, po të vi fëmija tjetër. Piro të lutem fol pak me Gzimin. Unë nuk i thash do të mbrëm se si m'vinte. Ndryshe ti shok e ke, pas e dy bura jeni, ha? Përse shqetsohesh kaq shumë? Po si të mos shqetsohesh? Po mos ngulkëm koti e di që unë nuk i them as Gzimit as njeriu tjetër. Mbyllaj këtë kapitull tani. Ne të dy i duam fëmijit. Zana, është kriminale të zhdukësh një krijesë që porsa do të vinë jetë. Ti kujton se unë e bëj pa dhimbje një kërkesë tillë? Po ti e shikon dhe vetë se ngarkuar jam. Asnjë mazrike nuk më mbetet e lirë. E pse mërzitesh? Do të ndajmë lodhjen bashkë, kështu që do kesh më shumë kohë të merresh me krimtari. Kemi falur shumë për këtë problem. Sa mazrike u bën që nuk takojmë bashkë? Tani jam në valën e punës. Po kështu thua gjithmonë ti. Edhe sot po mos vjet kërkoja unë kantira, ti do isha akoma. Sa do zgjedhshim qofshim burra ta shtëpia nga duart e grave mbahet. E mirë, mirë, gjithçka do të rregullohet. Nuk e kem bishpatullat e tua, prandaj flet kështu. Me këtë diagnoz, ju duhet ta kishit lënë profesionin me kohë. Çdo një thoni me këtë?
Ky fëmi duhet jetoj, Zana. Po ju kujtoni se mua nuk më dhe më humbje një fëmije. Por ka disa gjëra që janë më të rëndësishme në jetë. Dhe për to duhet sakrifikuar. Po kjo sakrificë është më e madhe se motivet që kishim për të. Ju duhet më kuptoni. Unë kuptoj këtë që ky fëmi duhet jetoj. Jam plotësisht dakord me doktoreshën. Ashtu mendoj edhe unë. Si që ngeni dakord kështu? Për këtë rast kam patur dy ndryrje, nga pacientja dhe nga vetë fëmija i saj Taulanti. Dhe kë vendosë dëgjoni? Taulantin. Ky raport Zana nuk duhet lëshuar. Dhe ata që lëshojnë raport të tillë do të mbajnë përgjegjësi. Shpata. Shpata. Akoma të kemon. Jam bërë për të hyrë në dhekur se ti nuk do t'ja di shfare. Egzistoj apo nuk egzistoj. Kam unë hala apo nuk kam për t'u një lojësht. Në t'ihje me këto projekte. Në një ditë dhe shpindona e këthesh në zyrë projektimi. Po ti, përse merë përsi për të zgjidhësh probleme që nuk i zgjidhë dhëtë? Përse troketa ndej këtejnë për dyrët e botës duke sa ju a raportet dhe më parakitesh në komisione? Dyrët botë. Në shdyrë botë e kam trokitur. Të njerëzit e mi kam vajtur, sepse ti nuk e denjuar të meresh me këtë problem. Me që nuk e denjuar ti janë detyruar unë të kërkoj ndihmën e tyre. Po, vazhdo si që ke nisur atyre. Piro tani do t'lutë. Ti ke kaq kredi, mund të regulosh këtë punë, qof me gzimin, qof me ndonjë tjetër. Ndryshe fjale ime, ndryshe jotja. Përse duhet të bëj këtë? Po për mua pra?
për ta ulatin. Shiko sa mirë jemi rregulluar, nuk na mungon asgjë. Ç'na duhen fëmijë të tjerë? Ka kaluar kohë shumë fëmijëve. Përse u dashka që për hir të një apo dy fëmijëve unë t'i privoj vetes së drejtën time në art? Përse u dashka që për hir të tyre unë të kthem në një grua të rëndomtë? Interesat e Secilës arrin deri tek gatimi, larja e enve, larja e pllakave, larja e rrobave. Pse duhet kthesh në një grua të ktilti? Edhe unë do desha që gruaja ime të kishte kaq pak interesa për jetën. Po këto interesa nuk t'i ngushtojnë fëmijët. Jo të motër sa fëmika. Ça do më thënë? Po të pyes sa fëmika. Tre. E mbrojti disertacionin? Ti pse nuk bëke dot me fëmijë? Ja po ta them unë pse. Sepse bota jote është bërë kaq e vogël, saqë nuk del dot jashtë këtyre mureve. Jashtë këtyre katalogëve për bufet dhe koltuk. Edhe kjo si mbastej na qen nga gjë e keqe. Se do të jetojmë në vitin 84 si në vitin 50. Ç'po merrem kot me filozofira dhe unë. Të gjo, Pirën. Unë duhet që ti të më kuptosh. Qofse ndonjëherë ke menduar të më ndihmosh, atë ndihmë ta kërkoj tani. Zana, mos ngul këm kot. Ti e di që unë nuk troka sa sekundi. Atëherë edhe unë mund ta zgjidh ndryshe këtë problem. Si? Pa vajtur maternitet. Ashtu? Po. Shumë bukur atëherë. Provoj dhe bisedojmë bashkë. Ti po më kësënon? Kuptojnë si të duash. Me shfar të drejtë? Me të drejtën e babajt fëmijës. Shkove mote ka ta pale e në ti me kërcet kjo, pas ta e diti, e? Hajt. Dash një mos shkotje. Do e gjithë se gjumë. Prit shpirë ta është darkë. Jo, jo. Zgjohë më birë, zgjohë dritani. Zgjohë shpirë. Do bësh banjo, do lash, do bësh lipush pas tërgohë. Luli, ka të shpesë u lakë. Ja, ja, tani. Shiko, vendit rusobe se më duket si ftoft. Po, po. Manu, së ndimoj do pëso se do i kite blendi, se kam shumë mirë, si... Mirë, mirë, së ndimoj të babi. Po, i di nënës. Po, dritë e nënës. Të pësh banjo? Hmm? Luli, urat janë në revu. Bjen që kujtë ftoft. Po. Dhe këtë shpesë u lakë. Aha. E s'ka ardhur o birë, shtë të të babi të? I dhe pa të shtë. Po jo, birë, pëse do zëmërot, e më ka gjanë mu. Edhe ti më ke gjanë apo ja. E pra? O babo të ulami, unë ke rrës më bërë. Jo, gjanë i mami, ja, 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 tani, tani. Tani është gati, ujtë të bebi. Po mos qaj jo shpirt, mos qaj, shkojmë bashkë të këta ulantinë. Luli, e lanë nga djallin tje? Një, hajtë hit një shpit se po mështot edhe unë. Hajde, bje! Shiko, më bëllë edhe derën. Mos u bëjmë e rakë. Shpit, hit një shpit. Hajde. Jo, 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 jo. Oh, në prodroni. Mirë mërëma. Eja, Ola, eja, Zonë. Cirë vë atërëma? Ola! Hajde, urdoni, urdoni. Ne me mamin e lanë... Se mërë zhebira? Hajde, një poshtë të përmbysim. Po ju ku humbët ju? Prite, prite dhe hiqë. Jo përgje, po më kanë zilë sa rakit mirë nga fshati dhe... E mine një rakitë... Zana, në silat jeshile. Ta provosh e do të më thuash. Ashtu, ha? Qëton punët, Piro? Mirë, mirë, po ecim të ashti. Si do delin këtë tremojor? Regu. Si duke ti vogli? Mirë. Rritet, rritet? E! A, jo gjithmonë në rakitë mirë, mbani. E? Veçanërish për miqtë e zgjedhur. Aha. Tani, nuk hyma në atë kategori. Zana nga ka vënë vizën, më duket. E po në qofë se njerëzit ja vënë vizën vetës, kë nuk është fajim.
Unë isha i bindu për këtë, edhe Lulit i kam thënë. Nuk në sheta që kolla i zana. Po, po, mos do. Gëzuar. Aje për të mire. Mirë se erdhe. Një faleminderit. Se si thot një fjale urt. Mi ishte rizër, po të vjetrit mos i haro, ama. Po ka dhe një fjale tjetër të urt që thot se miku i mirë njëtë në momentet vështira. Ashtu mendoj dhe unë, zana. Po po të mendonit ashtu do më ishit bërkran komision. Na, atere do t'isha miki mirë. Naturisht. Kur herë tjetër do t'kem në vëtë këndimë në tuaj. Jepi, ula, jepi! Forse se t'a kalu t'a ulandi! Ja dhe një ula! Me ja kalu më t'a ula! Ula më bufe! Jepi bufe! Ja dhe një ula! Këta ulam të, 1, 2, 3, 5, 11, 12, 14, 15, 16, ose shumë që janë këto. Gjaci, kur të vijnë gjeshori? Nesët këshin Gjaci, nesët. Pyra, ola, nesët vijnë gjeshori. Ma përdoj? Gëzuar një qëshori? Gëzuar. Gëzuar pes në shpirt. A përse një vjesh? Pa. Hopa. Në qëshori pes e bukur, që te kezi për sëri, të gëzuar se shte gjerë, ku do e jemi. Lung. Shikota një qëdurat ka sel babi ty për një qëshori? Qëtë ka mami ty? Ty mami ty? Lok. Për tjetër? Shpirt. Për tjetër? Jep. Ilë me bisteka. Po, babi s'fartka. Gjallë. Tjetër. Shok. Shok i babi. E lajë dhe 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 qupe qupe, mami. Opa. Shto. Kriu papë, mami. Tiro, ku ke qënë sot kam telefonuar disa herë, nuk ishen pun? Sot pëthuaj se gjithë ditën e kam kaluar në një konsult, për zgjidhjen e disa problemeve në banes të rrugës barikatave. Po shnetin nga trojesh me këta. Ha, që përshë. Nuk kanë ndërmare banes e inxinjerë të saj? U mblodhen shumë inxinjerë, sepse në ato palate zbatojt një konstruksion i rinë në ndërstinë. Inxinjeri projektu se kishte zgjidhur drejt skemen. Po. Mirë po, kishte kundërshtime. Po, si vendosët? Ka mendime që ky konstruksion të zgjidhet monolit. Ç'është kjo zgjidhje monolit? Nuk e kam dëgjuar ndonjëherë. Këta lulit të mbetat bindin. Të gjitha çështjet teknike këtu duken të reja, megjithëse. Ja, sa të rritet edhe pak. I kemi përmendur. Do të japë këta lulit tash etisti me karrocë bashkë me Olin. Më duken edhe mua problemet e muzikës. Që megjithëse i kam dëgjuar 100 herë, prap të reja më duken. Para fat vjen i gatshëm dhe vetëm e montojmë. Kjo ka rendiment më të madh në ndërtim. Po. Kurse monoliti do më shumë kohë. Duhet derdhur betoni në vend, duhet... Uff, rendimenti ishtë me i ullët me një fjallë. Paulant! Mërë, piro. Paulant! E jetë hashtotën. Mos besi kur nuk dhe gjonë. Paulanti! Piro, nuk është. Me sigurit e Olja ka shkuar. Ska ku shkon tjetë? Pa marrë më dhe i mbeti ati orë pa orë dita natë ati, si kur kam janë ta e shpi. Pa që ku që bishko shara që shëtite në përëndas, më të pati kjeta, në gjithë botër e të dukur, më e bukur o fali, është të ndëna Shqipëri. Në në zi të kërqi, do më mësoshti? Mirë. Po që na, ma do më mësoj mami të kërqi dansë? Mua më ka mësuar mami. Po ti, di të kërqesh? Aha, edhe. Të mësoj mami. Ja ty për parë, edhe një prave. Do të mësoj do të mami? Do të mësosh. Po ja, një, ty, tri, brapa, dy për parë, një brapa. Edhe një, ty, ja, ja, në atro dhe mirin e të. Ja shiko ta ulantin me ullën. E mësuan ato. Na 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 na
ditën. Mami, të ta zana! Lili! Qëpar bërë këtu, mi aman? Sa mirë që jarë dhe zana. Po mësoja mirin kërcejin. Po, kjo s'ka vesh për muzik, o unë se mësoj do... Po si e dëron do t'gjithë zhurma? Provoje se ka dali mirë. Po ju e tërbuat dhe këtë të voglin fare, mi që në... Letë mësot me zhurmë, se dhe zhurma ka rezet në saj. Edhe po mësove nuk rritë do t'pate. Gëzuar fesën e fëmijëve. Gëzuar. Gëzuar fëmijë. Gëzuar një qëshorin. Mjaftë të cyje tani, hajdeni. Gëzuar të daluli, sa të më le për të daluli i ke. Do japë mami të gjithve se keni festën sot. Ju të dy bashkë nga një akulloret vogël se juftojnë gryket. Edhe ju bashkë, edhe ju të dy bashkë me ate. Edhe ju një akulloret, edhe një kokoshkë. Edhe tavlantit një akulloret, edhe një kokoshkë se një të vegjil ju. Pardoni këtu. Kemi ardhur të blim një bebe. Në moj bisi do. Bebe! Po ku që tha se bljet bebe këtu mërgjan? Mama Jaullës në tha se lajo, këtu e ka bler bebe. Ashtu, o? Po edhe mama Jaullës tu e pas ka bler bebe. Ariana, më prit pak sa të zjedh një bebe këtu e fëmijëve. Arë, ziriteta juve një bebe të bukur. Pa mirë pëse si thua mami ti të të blej një bebe, e? U mami nuk do të blej bebe. Pse ka që kurnace është ajo mami ytu? Jo, mami ta ullantit nuk është kurnace, është pianiste. Pianiste? Jo, ki këtët. Kë djali ka ardhur të blej një bebe, a vjen dhe ti ti zjedhim një? O, po si jo. Të bukur dhe t'ja zjedhim teta. Sa të mirë që janë, si e do beben ti? Djala po vajzë? Motër e duga.
A do të gjej teta një motor të bukur. Se sa të bukur të jam? Shikoj një mirë, shikoj sa i vënë është ai. Ama ju pëlqen ky? Si sa i bukur? Ja, këtë nuk e duam se ky është i kuq. Ua. Se më ke nga të kuq. O ke teatri, ha, si sa i bukur. Ta ulem ti ta blim se jo se ky është ullat. Ua. Pse? Po do i dalim flokët. Ja këtë të marrim ulë. Shko sa i mirë që është. Po zgjodhi këtë. A këtë? Jo, ky është i shitur ky. U po ky është i shitur ajo. Po teatri. Edhe ai teatri i shitur është. Ai, po që blimë ndërni? E, po të gjithë të shitur janë të mërgjë. Gjbëtë këtu. Babi! Na falë, shefa, është një rast i çuditshëm. Ky djali ka ardhur të blej një motor. Oj, miri gjagjit. Sa më gëzua tje erdhët. Sa mirë ta Ulandi, erdhët të më takonit mu, ha? Ola të tregoj rrugën? Ola, po ne nuk kemi ardhur të takojmë ty. Si, si, të vini deri këtu e të mos më takoni mua, ko të thoni pasaj që të kemi gjanë o gjagji? Po në gjanë dhe kemi o gjagji, po ne kemi ardhur të blik një bebe, ja ku i kemi dhe lekët. Bebin duhet të marim mami, eja të marim telefon. No.